Mirëmbrëma, mirëmbrëma të nderuar dëgjues të radio televizorit të Zëri i Lirë. Jemi me ju sot e enjte datën 21.11.2025. Pranë mikrofonit si çdo natë moderatorja juaj Lule Shabani nga studio qendrore në Gjermani. Unë ju kërkoj falje se i pata disa pengesa teknike, kështu që kërkoj falje, ndodhin këto gjana. Shpresoj se do keni mirëkuptim. Edhe një herë ju kërkoj shumë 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 falje. Kështu që shpresoj se tash çdo gjë është në rregull, çdo gjë është duke u dëgju mirë, kështu që vetëm ju uroj argëtim të bukur në vazhdim dhe ju falenderoj çdo herë që jeni bashkë me ne. Respekt për të gjithë emër për emër nga unë, moderatorja juaj Lule Shabani dhe stafi i Radio Zërit të Lirë. Faleminderit shumë për mirëkuptim. Unë në emrin e stafit të Radio Zërit të Lirë të gjithë shqiptarëve, të gjithë shqiptarëve anembanë ku gjinden ju uroj festën e flamurit 28 nëntorin. Inshallah gjithmonë me gëzime, me lumturi, me harmoni në çdo shtëpi të shqiptarëve kudo që janë, kudo që jetojnë dhe punojnë. Faleminderit të nderuar dëgjues se asnjëherë nuk më lëni vetëm edhe pse i pata problemet e u kthytë shumë shpejt. Respekt nga unë dhe stafi im. Ju kisha thënë mrena mundësive të bëni sa më shumë shpërndarje në faqes së Facebookit që t'ju dhëm hapësirë dhe dëgjuesve tjerë të jenë bashkë me neve në emisionin tonë të natës. Faleminderit shumë për mirëkuptim, meqenëse mu më e, Facebook më kanë blloku dhe nuk muj ta baj shpërndarjen, ju kisha lut e nëse pak ja doni të mirën Radio Zërit Lirë dhe mu si moderatore juaj që nuk kursej asgjë për ju të bëni ju shpërndarjen e faqes tonë. Jo, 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 Flora, këtu nuk nalet rryma, po ndodhin probleme teknike edhe vetë për zotin ja bona se desha të shkarkoj disa këngë për flamurin, kështu që kur të është teknika lëshut, jam duke shku live me të vërtet, po ka probleme edhe u blloku teknika. Kështu që edhe njëherë ju falenderoj, ju kërkoj mirëkuptim, ju përshëndes të gjithëve emër për emër, ju që jeni këtu, Mm, komentet e para veç kanë shku edhe video shkoj aja, kështu që unë e përshëndes shumë Flora Elshanin që është bashkë me ne, e faleminderit Flora shumë, po ashtu është administratori i radios Avni Qerimi, ku e përshëndesëm dhe falenderojna. Po ashtu Elpete Mehmeti të përshëndes shumë e dashur familjarisht dhe të uroj mbrëmje të bukur, argëtim të mirë. E kemi këtu edhe vëllaun tim dhe krye administratorin e radios. Rrahim Figashin nga Austria, ku e përshëndes dhe i uroj punë të palodhshme në vazhdim. Po ashtu po na përshëndet Wilson Prena, ku përshëndesëm edhe ne dhe falenderojna si çdo herë nga vendi i punës, i urojna punë të palodhshëm dhe argëtim të mirë në vazhdim. Aslan Kastrati është bashkë me ne, e përshëndesëm, e falenderojna, Fadil Krasniqi, mirë se erdhe, mbrëmje të bukur e të mirë, po ashtu kemi dhe familjen Aliçkaj Hava dhe Xhevdet Aliçkaj, ku i përshëndes dhe i falenderoj shumë respekt nga ana ime. Nadia është bashkë me ne, si çdo herë, përshëndetje Nadia, mirë se na erdhe. Ismail Rexha, përshëndetje i nderuar, mirë se na erdhe. Imran Aliu, po ashtu është bashkë me ne, faleminderit shumë Aslan Kastrati. Milut Curi, mirë se erdhe i nderuar, mbrëmje të bukur e argëtim të mirë, po ashtu Hyzer Makulli, si çdo herë bashkë me ne, e falenderojna. Respekt për të gjithë emër për emër ju që jeni këtu. Imran Aliu të përshëndes edhe një herë. Fatmir Caka, mirëmbrëma, mirë se na erdhe, shpresa fundit, përshëndetje edhe për ju, nderuara, mirëmbrëma, mirë se erdhe. E kemi këtu edhe me to Katalina, mirë se na erdhe dashur, mbrëmje të bukur e argëtim të mirë në vazhdim. Rabie Gyr, Rodhani, përshëndetje, mirë se erdhe, faleminderit shumë. Beli Beli, përshëndetje, mbrëmje të bukur e të mirë, respekt nga ana jonë. Ismet Shala, përshëndetje, mirë se erdhe Flora edhe një herë të përshëndes shumë shumë, faleminderit. Po, Elfete, po, po, dhe mu nuk muj ta shpërndaj faqen, por sido që të jetë, Kërkoj mirëkuptim dhe i lus dëgjuesit që të bojnë sa më shumë shpërndarjen. Rami Sakaj, përshëndetje, mirë se na erdhe, faleminderit shumë. Pra të dashur dëgjues edhe një herë jeni të gjithë të përshëndetur emër për emër dhe ju falenderoj që jeni bashkë me ne. Numri si çdo herë është i pandryshuar në plus 383 48 1509 70. Kështu që unë do shkoj me një pikë muzikore dhe do kthehemi pas pak. Pra, të nderuar dëgjues, jemi në emisionin e natës me mu Lule Shabanin këtu nga studio qendrore në Gjermani edhe një herë ju përshëndes të gjithëve emër për emër. E një përshëndetje shkon edhe për si bukra që është bashkë me ne, po ashtu e përshëndesim edhe Sami Bityqin, Përshëndetje i nderuar. E Lili Lili, përshëndetje mirë se erdhe e dashur. Ju uroj argëtim të mirë në vazhdim e derisa të kam telefonatën e parë, numri është i hapur në plus 383 48 1509 70, unë do shkoj kështu me muzikë. Besoj se çdo gjë po shkon në mirë dhe në rregull. Respekt.